kamerat e sigurisë u vendosën. Edhe sistemi ngrohjes është gati për të funksionalizuar. Ky objekt në Komoran që parashihet të jetë shkollë profesionale u pajis edhe me ashensor. Mirë po projekti financuar nga Ministria e Punëve të Brendshme asnjëherë nuk u vu në shërbim të nxënësve. Mbi 30 klasi kjo parashihej që të ishin në dispozicion të nxënësve. Mirë po në këto klasë akoma nuk është plotësuar i gjithë inventari. I vetmi që rri në këto ambiente të pluhurosura është roja i natës. Sipas gjetjeve të zyrës kombëtare të auditimit, projekti do të duhej të finalizohej në shtator të 2021-s. Vonesat ishin 27 muaj, përderisa projekti nuk ishte përmbyllur as për vitin 2023. Realizimi kontratës ishte i njëjti si në vitin para prak, 73%. Ministria Punëve të Brendshme nuk tregoi për shkaqet e ndërprerjes së punimeve. Por drejtori për arsim në Drenas, Mohamed Gjoka, thot se bllokimi i punës mund të jetë bërë për shkak të kontestit pronësor në lokacionin ku planifikohej ndërtimi i palestrës. Si pjesë për cilë se ka qenë para pome edhe një palestër sportive, ku në një pjesë është një mos sigurie e gjykatës, ndoshta mund tjetë një nga pej arsyjeve që ka mund të përdore si arsyetim që ka ndiku në stërgjatin, mirë po objekti si objekti shkollës ka mund të përfunduat edhe tjetë gati, ndoshta pa palestër. Mirë po ndryshë nga viti 2021, kur nevoja për shkollë ishte më e madhe, tani si pas gjokës kjo është zvogluar. Marë parasysh faktin e trendit të ramjes të numrit të nxënësve, sigurisht që nevojat kanë qenë ndryshe në vitin 2021 dhe ndryshe në vitin 2025, edhe pse për shkak lokacionit është shkollë profesionale dhe synojmë që të targetojmë nxënësve edhe të fshatrave, të komunave tjera. MPB-ja nuk tregoi as për vlerën e paguar deri tash ndaj operatorit ekonomik e as nëse punime do të vazhdojnë.